Pumbëlqen ideja. Ja, hapa te Ronin kon. Dang. Pumbëlqen ideja jote. Dang, dang, dang. Ideja jote është sikur kur lutëm policë dhe po të shkëj çaj ajo fjalë. Çem thënë se jam mafi. Më nëse jam mafi në fund dula doktor. Ej, but. Çfarë Verona atje? Hajde. Hajde sot se kum pa hec se di. E kujt ka? Kuan. Okej. Këtë është tikla të shumë, ka jo, ka arë qëtu njerë, ka këqyr e ka këqyr. Këtë i pështu dhe këtë ofër. Se qërë më në Allah, që ka pon të dalush me fizike. Kur ka arë, ka onë, e tha, o, sa të njerë jeni. Që leti që ashtë të sëtë, shumë njën për dohë një. Qëraj, qëraj, A më të kini vrit? Edhe nga ka shukryt? Po, se ma bon aki... A ki bo diska që mës me shukryt lartë? O but, unë përbëj santin. Sa të dhe vlapën e madhe shtisha. O but, unë përbëj santin. Qo e kryt? Ka dalë. Ua, Allah, ju përbër. Asë në Hollywood shtu s'ku mba. Asë në Hollywood. Por shra zotit që të jem karnë. Dhe akum isë në kajtë. Në kajtë kështë. Ej, më zbaj karnë. Që shtu ki kajtë. Ej, kom kështë. Kamirat jenë. Ku ka dhëmë vlaj malë, ngrinëni. Dak, tak, ja akum isë në kajtë, si të mija. A, më re butë sa në bolë. Së kështë pas në kajtë veshë. Por shra zotit këm kajtë. Sërë të fure. Seriously, kamerat jenë. Së këmë po sa nënë. Njeri, përshqipo, bo me gjitë i diko është ato të kallit, nuk shësha unë ashtë ma. Që është të rrisha? A më durë të kështu, ani atë mrena e komët, kërë të i bëjshin zoom, të li vritëshin komët kështu, që. Siklet, siklet. E kush kishë posë unonzë, atë ajo, ajo kishë posë unonzë. Au, ka farë fiksime ka qenë unonzë. Që shimë qepë shani durët kështu mës me ta po që e kje ku nozën. Unë ja ku mja punozën, asonja para 18 vete. E more të farë. Kush të ati? 18 vete e ku mja punozën. Festivala? Festival. E pëse kje ku nozën? Së këmë posë kërë unonzë, nuk gjësë unonzën.